Mi pa sigurni kibernetike që është bërë për herë të parë, avancimi i bashkëpunimit bilateral me 15 shtete dhe shtimi pranisë diplomacisë ushtarake përmes atasheve ushtarak që nuk ka ekzistuar të ardhmen, jo vetëm kam ja përmend edhe edhe po s'ka diskutuar ushtria apo e ka bëu dikush o zoti jo në shkrimi i marrëveshjeve bilaterale jo ushtria para fakte rishte me zotat po kam thonë që ka këju o ka këju çka më thon lemon i zhurmë lemon i zhurmë lemon i zhurmë bos konkursit ka më bëu vetëm para lemon i zhurmë na më fol shërimi ja Nuk është duke u penguar Matoshit, s'është duke u penguar. Ja, keni bashkë pa drejtë. Është pa drejtë ndaj Matoshit kjo. Zhërimi i mjetit të diplomacisë. Çto është lista që mundet me militant dështimet na tarritur. Po Lenaj tarritur. Militant me vendosje të FSHK. Ço e zoti? Kushtrem apo zoti me fajl. Apo do me tirë xumë apo të kush kolinë me kon. Anticikin, soja cikin, ja 30. Shikom, me çto kom listë. Vetëm pak. Krejt jon listës vetë vendosjes, FSHK-t. Amo krejt për që kini odhju. A shumë? Jo, thujen jamën. Shiko. Thuje. Mora, në dere tjetë për që t'kemi ushtonë, në shtë institucion të interesumë t'a shketë asë. A, vetë pak, vetë pak. Me fja tha një gjë nga zhurma su të gjua. Tha, le, tha, njeri unë dhe ti thot sukseset, sepse ti tha dështime. Do të t'ja pranove dështime. Jo, s'ja pranove, shiko. Ma shpoj, ta vitunat edhe armër që blerë në ushtishon për debat publikit. Ma shpoj, që ku po ferë. Po lidhje me politikë, po ta për kesh përdojnë ushtrinë për këti vare mëve. Po një dhe për polici i folë, vesh një pak ta jam. Pa nuk shuhet mu dhe vafu me dronë atje, me mbojtë cilkush, firma vizatë i mua. Nuk dronë ato, Halil. Prejt, vedhë pak, mos t'ja për mërë, mos t'ja për mërë. Unë është këmë thonë. A këni këthuj droni? Arbër, po përësimi dolja e vishpak. Qëllak, vetëm pak brez se ishte zëtria do vojtë. Pak do t'vjen koha, ka koha sa bush. Mefi, jetu ke bërë rolin analistit. Jo, analistit, po ti... Jo, s'mundet më nërë koha shto së është e vërtit, jo. Qka? Nuk mujmë pësi komunikimi më vazhdu. Për qka? Ku qëllak? Këna drejtohen, jo, fake news e nga dini që e ka zhvullu vetë vendosja. Qëra qëllak? Jo, me. Ti e di që droni nuk është e vërtit? Pse s'dolt me numrat së rekë të droni? Ka dolë ministri me në kamerë? Ka dolë. A, ledzojmë që ka thonë ministri? Ja, ma, qëllak. Ka thonë e kemi shtu numrin e dronave edhe ka që kam qëllë temën. Jo, bre, më sinin temën.